Erdogan I jep vetë makinës së parë të prodhuar në Turqi. Turqia prezantoi prototipin e automobilit vendas të zhvilluar nga grupi I iniciativës së automobilit të Turqisë. Automjeti është drejtuar në provën e parë nga vetë presidenti turk Erdogan. Ceremonia u realizua në luginën e informatikës në rrethin Gebze të provincës industriale Kocaeli, me pjesëmarrjen e shumë zyrtarëve të lartë, përfshirë presidentin Recep Tayyip Erdogan, krerët e projektit, inxhinier, ekspert dhe të ftuar të tjerë. Në fjalën e tij në ceremoni, Erdogan tha se Turqia sot po përjeton një datë historike. Sot po dëshmojmë një ditë historike për vendin tonë, realizimin e ëndrrës 60 vjeçare, ka thënë presidenti. Duke thënë se mbi 100 inxhinier turq kanë punuar për të realizuar projektin, ai tha se ne nuk blejmë licencë ose leje nga askush, por I përcaktojmë vetë të gjitha tiparet teknike. Erdogan theksoi se Turqia nuk do të lejojë përpjekjet për të penguar prodhimin e veturës së saj. Ata arritën të pengojnë prodhimin e devrim, makina e parë vendase e Turqisë, por nuk do të jenë në gjendje ta pengojnë këtë automobil, ka thënë ai.